Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më falni se mbase ju shqetësoj, po ku është drejtori? Në Izrael. Oh. Për qef apo? Ka shkuar të takoj mjekun e tij. Në Izrael, ëh? Më falni se mbase ju ofendoj, po ju çfarë bëni këtu? Pun. Shumë pun. Oraret pa plotësuara, mungesa sa të duash, provimet pa dorëzuara, etjer. Do më thënë, a i ju ka lënë juve që ta drejtoni zyrën? Pra, ju jeni drejtori? De facto. A jeni për një kafe? Jo, dëgjo. Do më bësh një nderë? Gjithmonë. Kam një muhabet shumë të rëndësishëm për të bërë me ty. Neve nuk jemi njerëz të këqij. Do më thënë nuk jemi kështu siç dukemi. Inati ka qenë ai që na ka çuar të krijojmë të marrëdhënie që kemi sot. Por ka ardhur momenti dhe më dëgjo se e kam shumë seriozisht këtë. Ka ardhur momenti që të investojmë seriozisht për këtë shkollë. Po ti nuk je njëri i keq, unë e di këtë gjë, e shoh nga mënyra si reagon, se si jeton. Dëgjo. Babi im ka nevojë më shumë se kurrë për ne. Për ta ndihmuar. Dakord? Unë e di që jam sjell keq ndonjëherë me ty. Të kam ofenduar, po edhe ti duhet ta kuptosh pak moshën time. Jo. Më fal. Vërtet jam penduar. Më fal. Si thua? Unë them të më zhdukesh. Po më bën papën ti mua. Ç'më vjen për të qeshur? E di çfarë mendojnë për ty? Unë mendoj vërtet që ti je poshtër. Unë mendoj vërtet që ti je arsye që i tat ka shkuar në Izrael të takoj doktorin. E di çfarë ti je korp, ti je Medea, ti je o Zot, nuk e di kush je ti, gjë më të keqe. E di çfarë, as mos më kërko. Machiavelli je ti. Machiavelli. Unë ta drek the dark me ty kurrë. Po pse sillesh keq? Pse sillesh keq? Unë vërtet po them atë që ndjej. E di si të njoh? E di si të njoh? Ja, kshu, si ata 10 lekë në vjetër të njoh. Unë ta dreka darka me ty dhe pasaj thonë, zysha fizikës, doli taj dreka darka me kërbin e busjeshur, kur? Më falë, do dilnin rogat sot, pse skandal? Rogat, Me atë po veresha. Iq mos u merë, nuk i dua fare lekët tua. E di çfarë do ha? Do ha gjethe dhe do pi ajër. Dhe lekët tua nuk i marë. Po nuk të thash gjëmi, nuk të thash gja, vash. S'të bëra gjë. The, si s'te, ti mbase nuk e di. Por unë arrita, shikoj cinizmin tëndë. Ma kjo kafeja, e përdoni këtë duja, apo e përdojnë i jashtë dhe e të shesi duja. Që, një sekundë. Qështa? I thashe që e kafeja, e që fa skifo, e kove, e sita, e bruto, e bruta. Faleminderit. Koleg, si u duken studentët këtu në shkollën tonë? I studenti janë e pak strano, janë e pak edhe qudiqmi, se nuk e kanë të qartë qëllimi përke kanë ardhur në shkolla, për qa bejnë në shkolla. Qëllimi besoj unë është për të marrë diplomë, për shembull. No, e normale, se diploma nuk është një gjeja që ta shtonë e zgjuarësia ose ta pakzonë e budaluku. Diploma të marri të veje të muri e të leje të shmija. Pastaj duhet të mesoj e të nxej, nxejni si këte punoj e këte... Apo kam të drejtë, kolega? Të drejtë ke, por nuk e kuptovat... Me gjitha të pajtojmë, au! I ma pëse i mbani kokat e dora?
ki probleme me... Ma se ki kaluar dhe një trauma ku ke kene vogla. Edhe te bëhet kontraksione, edhe pastaj edhe mbi dhe koka, e sigurisht e naturalmente edhe një pej qik e stresse dhe la vita. Refeu, fole, sepse te refesh. Është një hap për para drejt e kurimit. A e di si? E dija, lo sapevo. E dija, mos me thua që kur ke kjene vogla femi e prindret e tua, e janë e devorcuar. Edhe ti e rritur, për shembla, ke halja, ke zia jote, halja jote, kome zia. Hala zia. Edhe ta që ti e martuar, nuk u ke femija. Ma di ti nuk e asë patenta de guida, de soferi. Po. E siccome entra mistiche e confuse, sicuri di che vettia me vustano di renuncia che cerceie na colloni e di sua chi amunne e perché no. Oh. E siccome, che problema, che por me due tre seanza di terapia che dite per un, edhe nuk do të marrë shtrejnë, do të marrë lire, ti dhe besoje që do të akuroj me të gjithë këtë, sepse është edhe pak e stresi ditës se sot, me pak e trauma që ngellen, edhe ti nuk i ke dhenë dhe ato të mbeshtilen dhe koka, edhe të bene kontrakcione, të jabe dhimbje koka, kapito? Po. E pikërisht dhe këtë tempo, thëmë. Por më sumërzit, me 2-3 seanca ke mua, unë të bej dhja krijetarë dhe bashkia. Fal, a mundesh me diti për shembull unë këto momente çka po mendoj? E ti je rasti i parë në bota që nuk ke nevojë fare të mendoj se ti nuk ke mendje. Bravo. Ej, ti e gjitha ti mendsh mi vërt. Ti lexon edhe mendje ti. Si, kolega, perché c'è, kur kam qenë unë vogla, me ka ndodhur një fatkesia që me goditi rufeja. Kaka! Ma ke zohet e me fatkesia ime. E kur me goditi rufeja, mua me dha aftesia dhe me dha energia për të parë me largë se tia, me largë se ty edhe la tua zia. Me largë se... Kyja. Po, ti gjitha e diti, e di edhe ditën kur do vdesun ti. Ma certamente, kolega. Sipse e psikologia, la forza, la energia di psikologia, mi afton e te shikoj. Ehi. No, te shikoj e pak e te kjafa, edhe ta gjej une dita, për shembul ti do të vdesish me data 23 qershore dhe 2000... Ehi, nuk ka nevoj të thuash vitin. Ma? Kolegë, kush e vrau Kennedy? E, da që kush e vrau Kennedy? Kennedy ne vrau një fjeraku, po emri nuk të theme se mund të keme probleme ma dhona, kapi? E dia. Koko, dia? Ej, e dia. E që një gje, kolegë, dashura, ke mua me prokupone, jam kurioso. Që të gjithë, si ka mundësi, kush ishte aji filio di nana ke ju mblodhi të tutti në këte skolla? Konkursi. A unë lidhje mas lidhje, kështu me të njafshëm. A, da vero. Evo, atere duhet e të tutti, duhet e bejme, do me thene të veme dora të gjithë, kome kolegi, që të afusim këte skolla në binari, sepse po bemi gazza del mondo. Gazzi de bota, de mondo. Falë. A mund është me ditë para fërsisht, sa gisht e i kom basune? Ai, manaqë. Oh, Dio, perché utalle me... Dio, mos utalle me arbereshje e gajet e te. Mos kësër, bre. Mirë dritta!
Mos u miso shumë me ta se do ta pasosh. Bëu i fort, si luftot dhe mos i shiko kurrë në sy. D'akordo, faleminderit, tashi me lejoni të bëj punën. Pa tjetër, ti punën tënde, unë punën time. E shikon atë atje? 300 Spartan! Është dhëndri drejtorit. Ti prego, me duhet e klasa, te lutem. Pa tjetër, ja, ja, komplet kjo klasa është e jotja. Ato atje, shikon? Është nga Lapi. Flet për ushqimin si të ishte vakti ti i fundit. Sa bukur e thashtë të zot. Okej, ti prego? Pa tjetër, pa tjetër. Po kjo këtu? Është pisha e klasës. Në festat e fund vitit e marin, e vendosin në qendër të qytetit, e mbushin plot me zbukurime dhe fëmijët i vinë rrotull duke hedhur fishek zjarr dhe kjo e bën kështu. Është fest. E d'accordo, a ka mundësi të dalin ta? Më shikon duke dal, ja. Dil të lutem, ja. Grazie. Ja, ja, ja. Ama, ama, nuk rri dot pa të folur për ata atje. Është nga Tirana. Qun bloku, piqen e mëngjes dhe i nje makinat vetëm duke dëgjuar zhurmën. A i mendon që është dhundi? Unë them që është thjesht humbje kohe. Sot sa bukur e thash dhe këtë. Të lutem shumë se po e fyen ateja edhe po fien edhe mua. Rende po me fien. E para ti mos u fije i fare njerë, sepse unë po të bëj një pasqyrim për këta qënjet këtu. Nuk? Kjo këtu. Studentja më e avancuar që ne kemi. Madje vjet na e kanë kërkuar dhe në Harvard, por neve nuk u avam atë kënaqësi, sepse ne talentet që krijojmë nuk i shesim, e kemi mësuar nga klubi i futbollit Arsenal. E dakord, mjaft. Të lutem e dile për jashta, sepse unë nuk jam e njeriu që jemi me thashë me theme. Po ai atje është nga Gjakova Largët. Nga i ka dalë shpreja, pika pika, mbushët pusi. Si plak i vogël është të qikosh. Të lutem të tashë, mo duk mere me thashë me theme, kapito. Dil për jashtë, zhurma me madhe që unë kam të gjuar në jetë, a i me ka gjenë mandolina e mjo nono. E di mandolina me shqetson e jo me thashë theme. Dil për jashtë dhe lere plaka, lere pusi, lere të gjitha. E fundit fare, po e pe punën pisk, merë mandolinën dhe bjej në kokë. Më në papshim. Non è normale. E se ci dici, te chi di Balcana si che mere me chi sa che giù e chi è berica giù e come cacchi coi che a me arberia e dopo me so giù me chi che me tace me devi. Non è normale. Un ne came summa de vestire a te ti adatto e me te me chi se non che game c'ha de e de te me soi. Dhe te me soj, prendaj sot dua te flasi me juve. Te flasi dhe do te bëj me një ora mësimi di, tipo di relaxo. O Azush, e qysh kena me folna, shepa qysh? E, si, do te flasi me gamba, me dora, me topi. Do te flasi vetem kje te kuptohemi. Kapi? E qysh me kum? Me lappa di che puzza dei flas. Iste retorica, iste retorica. Capito? Aha. Ok, whatever. A dire, do te futemi te gjithë per jashta edhe do te dirni che tu tutti uno per uno. D'accordo? Summa mira, e te vie, te dilli njera, njera tjetri te futi brenda a jashta. Profesor, si li dorave hione para? Ma e unu e ju tjetri. Okej, po hione ma si ma e bukra. Si ndihesh? Nice, pak temperatura mu nice. E juve jeni nga Pristina? Op. Op? Kje op? Op. Oppo! Mm-hmm. Bravo! E më thoni pak, si e se jetë tane Pristina? Po jetë,
simple as that. Unë edhe me më mire të filojmë 10.000, no? Mm-hmm. Atere, ke prisni nga mua? Kur gjo? No, e kisha fjalla ke prisni nga questa scuola, nga kjo scuola. Ah, po kur gjo dhe? Po pësa ka thonë e kush noj sena? Oh, mio Dio. A i vjen që kjo zotëm? Si, kara mia, si. E di edhe këto, po nejse, whatever, vazhdo? Cila është lenda që ti pëlqej më shumë? Instagrami, a shqyqore. Se më është me postu fotografi, me po a botën, me po a celebrities. Ani të është e kam po dhe me video. Më falla, i e mire. Oh, po, nice. Pse ka thonë ai kush noj sena? Oj, oj. Jok, në sfilim, kur kom kon bebe, po pasi qef me kon general. Ama jok si kur kjo general Garmaponi, ama saglam general, përnime. Po ma sandena jeta po ka vujtje, hale, apo kuptojsh? Ec, ec. Ec, okej. Okay. No ece, no ike, ece me goja. Me goja, vazhdoj. Edhe ma sandena po vendosi me bot transfer market, për me ardhë këtu. Okej. Okay. Te bëj një pytja. Ti je shqipetari apo je ekstrakomunitari? Jo, shqipetari, 100%. A, ti shqipetari kim përkimat. Edhe, që ngoje. Alfabet i gjuhës shqipe ka 36 kronja, prej tyne ka 7 zanore da, edhe prej tyne ka 36 bashkësolma. Bashkësolma? E, nuk bashkësolma, e që bashkëtingëlorja, e zanoria? Zanoria. Bashkëtingëlorja? Bashkëtingëlorja. Allora, zanoria, bashkëtingëlorja. Zanoria, Bashkëtingëlorja. Zanoria. E, ziko, te te bëjë një pytja ma konkreti. E, nga nota një, deri në nota 10, i sa shqiptari e ti? 10. Nuk me rezulto, ma se un vero stronzo. Te e shkërder, grysh, grysh. Grysh, grysh, grysh. Korça, me të ngrenin eshtë vend i parë në botësht. Ata si të sentini edhe juve që kultura e popullit shqiptar vjen pe Korçë. Ajde se stalleni do të me Korçën juve, se Korça, është një koqire, dem baba dem. Ma pyetja ishte ke do të besh ti mbasi të mbaroje skuolla, kapito? Po, në Korçën rej do shkoj. Po drejtoreshe do bëhem, po do t'i smet bre, do bëhem drejtoreshe e kaminatin me atë dhorkën bre që rinte në katë të trejt aty atë dhorkë histeriken aty, se rinte bete se ira, më ka shkatrua bre, më ka stresuar fare bre, do t'ja plas për qim bre drejtoreshe do bëhem aty, e para fare do bëhem, kur isha e vogël me thoshta e o mua, me thoshte e me ka kaperkë, i, po s'besht, me s'besht, pa e që jesi stapkë, do t'ja qaj më qinë bre drejtoreshe do bëhem. Zbeshe, ke do me thenë? Po zbesh, bre, thoshtë zbesh, e madhe, këshu. Ha, kapi, do me thenë në Korça, bene, zbeshe njeri i madhe, eh? E, komplimenti, e ti do, ti vërtejt e zbeshe. Më të aplas për qinë, bre. A ty e? Këtu jem. E ke parasysh... Jo. Ta thot Alfredi me pastër ti. Eh, ti zbesh, filio mio, zbesh. Hajtë se folim, profesore. A, shkije këtë veç për inatën të nabohë. Kushe? Slavët! A, ke lavi pe zerbi. Ha. E në sikimi kanë të hesë një distudës në mes të katëndit, veç e shoki jem kune ka qitë kalashin, unë si kalashin një jetën teme nuk kom pa askundi. I kaftë që i mathë. Hintëm lokal mrenda, e në tha, kush është këta o dragoni?
veç kur të quë një vetëm metra i gjatë. Tha, unë jam, nuk ishë kashim i gjatë, mama i madhë ishtë. E ka që? Halama i madhë! E, ka që? E, që kash ishte? Veç e dritoj kalashin direkt në traupen e tët, pa një opadi detën toke zruj. Po haj bjerë ma. E, unë edhe bje, ke us jam dragashi. A, po, po, në. Që bile bashkë dje që aty të ngu një debat mes Putinit edhe opozites, krahit dhe më thonë të opozites, kërë qysh nuk është situata, hiq. Neve në arberia kemi mesuar të pari jo në keke, arberia gjithë Gjakova dhe Giro Kastra janë në qytetit e një sojta për nga Menquria. Në Girokastra dhone ke lidhe Macia ke gardhi. E po në Gjakova ke mendimi ka për Macia? Macia? Pasha qatë mjau. Kam shumë dëshirë të ndihmoj. Kupton? Duat jap maksimumin. Dhe këta nuk e kanë iden dhe më të vogël se sa e mirë jam unë, a? A? Apo jo? A dhe si jam? Ne, qaj se vërdeta je? Edhe e bukur? Ka me bërzybja ke ti po me përvokoj mua e ke une pasaj të viver dale i namoroj tyhe. Sa gjatë i re, mori? Atere, une do kisha nevoje të dia, dhe, si karaktere, në qa grupe di njeri u ben pjestia, në vizionari, ben karizmatike, oportunisti, loajali, apo mobili. Ave su vestraio. Bugiardo. Ah, c'ha sì. Bravo. Jesh suma i sinqerta. Po shkona? Profesor, një të vërtet du me ta thamë. Të lutna, profesor, mos shkuj, të lutna. Falënders. Unë, profesor, unë nuk jam prej Shkodra, profesor. Nuk e kam thënë se këta të keq kuptojnë. Nuk e për nga e? Unë, profesor, jam prej Grua e Mirë. E Grua e Mirë, d'akord, e mamma jo të Grua e Mirë, pa origina ty. Profesor, ta thash, jam prej Grua e Mirë që është në rrethinë e Shkodrës. Davvero, Grua e Mirë është... Interesante, e pse i mbanet e fshehur? E për të shi krejt prej korqës muj me kanë. Darvini, Bob Marley, Una Marson, Steve Jobs, qëta, kërësisht qëta, prof. Dekor. Kemi një matisë shumë të lumëtë. Po dojme është vendosë qytetë, shofim se që po bohet. Gjuhën e bukur, historinë e bukur, toskë, gegë, nëse këto janë dialekte, por edhe dialektet janë pasuri. Në fund fundit e kemi një gjuhë. E duam edhe Gjirokastrën. Vdes tjetojnë vlohë. Të ndërtoj një vilë në bjeshkët e istogut. Lapi më pëlqen. Janë mikë pritës, janë njerës lezeqëm. Ta thot Alfredi. 3 ere kampion citje, 4 ere kampion judo, plus dolin i hedhin beturinat mjedis rrugës atje dhe mas ne vina në kohën. Nuk ofere. Jo po ka uj si vjet, jo s'ka uj si vjet, jo... O, a jeni mirë ju? O, zush? Fol mëre? Fol s'po fol që hejt, fol lajsen?
Pashkovasa jetoj në një kohë kur populli shqiptar luftoj me xhankë me shpirt për ta afirmuar kombin. Edhe ka bërë çështë mundur për t'ju prerë hovin këtyre synimeve imperialiste. Nga një populli që ka qenë gjithkohës i robëruar. E për t'i treguar botës që ne kemi historinë tonë. Kur i thash to lafe, geli pa fjalë, iku bre fare, iku ftyra, iku fare. Mali mirë nuk ta prish ftyra me. Mali mirë qëtin muni diqish si najrë. E, nuk po mu një keq. Shti këta ket andolla marina, ku me di se shka përzitu. Prej. Problem! Përge problema, përge? Shqiptar, shqiptar, po, po, amo. E kanë kopë kato në arri janë dorë, bëco. Ma ke problema ke ti me kato në dari? Ke te ka bërë kato në dari, ty? Ma dhe me sëmë asi. Nuk ka burë bote, nuk ka djalë nëne, nuk ka filozofën këtë dinjo që mund më androje menden për dashnojnë që kam ndaj Shqipnis. Foli Arifik Mjeti e në qaqë. He, Arif. Arif Hikmeti. Dakord, Zoti Gimeti. Per ade kete pyetja, përsej për kete pyetja kete bera. Ha, nuk komun asë një ankes. Kito merë, keto merë. Profesorte merë, shkolla merë, drejtori merë, cosë drejtori qataj oshte, konvikti në kanë bo, bifeje në kanë bo, unë asë një ankes nuk e kom. Unë vdes me qenë muzicient. Da vero? Vdes. Gjithmonë kom qef me pos grupin tem, me pos kongë të mija, albumin tem. Kom pos qef shumë me knu me Alban Skenderaj. Shumë, po, kra për kra me to, duhet. Vdes për Albanin. Vdes. E pse nuk u marto? E pse nuk u vdike? Pse nuk u këndove me kra për kra? Me Albanina? E zi. Po... Po kushtet ekonomike, unë kam o qa? Një zojë e si mua, edhe unë e kam pasur sonjë të këndojë me Ricardo Cocciante. Edhe? Edhe nuk u be. Pse? Me kushtet ekonomike, kome te, kam o qa. Kam o qa. Kam, jo, mu qa, mu qa. Kam o qa. Kam o qa. Kam o qa. E? Go, Mississippi, you're on the right track. Go, Mississippi, and that is a fact. Go, Mississippi, and never look back. M-I-S-S-I, S-S-I, P-P-I. Se të nao kesh kuptu kjo kuang, ima e se saqë. Ma këte ka thene farike konica e ku ka kene e ka Amerika, Mississippi, Pississippi. Dio, scusami. A i vjen që kjo së po falë? Si, kara. E di edhe që toa që ma the ma hirët. Gjusi më tregon të vazhdimisht për kohët e vështira, ku qindra mësues shqiptar shkonin për të ndimuar shqiptarët e Kosovës. Dhe vejrë. Ma, këto janë historia bukra që duhet t'i ndash këtu, t'i dhuash të tjerëve. Kujtë të thëmë? Mëmë, këtu brenda të shqipa, shoqet e glasës. Nuk e njojnë fare historinë. Për një kilë nuk ka problem. Veç, vallaj, për një tonë problem, është pa shosërë. Veç që tonë i him 64 vetë. Që maj s'pari vjen për Afganistani. Ele për Kolumbis, do për Shtinë dhe për Bolivis, mirë po s'pelivdojnë shumë ato. Afganistan, Turki, Shqipni, Kosovë, Bosni. A mos kina i sen tja? Me dhuaj një gjeja, si ndi e shti kur e flite për veriju? A neve të verijut na quin malok, njërës të malit. E, po, zuma mira, a jen nga mali? Jom. E, atere, këtë keqe ka në fundit, edhe Italia, Nordë,
Mali, Maloghe, tutti janë boni, janë Torino, Milano. E që te ke gjeka për të fsheur, këtë e po te. A e ndrojmë temën, profesor, ha? Hajde. Muzika është si... Qëfar të them? Imaginoje jetën pa muzikë. Nota ime preferuar është nota mi. Akordi ime preferuar është C moll. No, no, no. Muzika flet. Si flet? Nuk e di se si flet, po e di që flet. Të paktën me mua po. Ishi virido. Te kanë thënë me përpara a ke bërë vizita dhe psikologu dhe seanca? Kusht të regoj? Pa e bëjë të vetë. A të dalë? Asgjë nuk më bëmë përshtypje. Absolutisht asgjë. Hiç. Kot. Për shumëllë ja. E kam punë e të gjia. Ira shumë. Që të më bësh mua përshtypje, duhet i bje shkitarës me Doriza Boksi. Ke dhe shumë punë me këtë topin? E përke, te pengon tope mio? Tope jote nuk më pengon as pak mua për atë punë, po. Edhe top basketbolit kesh. Ma i topin se e shduka, ha? Punojmë 24 orë, jemi në gjallë ligat i shmerie 24 orë, me turne një dit punojmë, një dit jo. Buri shqiptar që këshorejnë. Kënë ka nesën këshorejnë. Qo o abas o more ti djal trim, qo mos ri shtrim krevet se po të presin dy vet. Po vini kamën këta. Ma lagja, mamma mi. Te mësu si jemi dashtëm. Kjo kënë ke ka do me thënë njën e vetë. Kjo do të thote se ne shqiptarët dim veç shtrim trim. D'akordo, ma da e që i kam batashia. E, shto, këta një, shlira, lira, shte. Bravo, Arif. Që që kjo është? E, sej un vero stronzo. Po, që është, këtë buj. I kam thënë, bre, ti nuk besh, bre, nuk besh, mësu se i kam thënë. Nuk besh, e pa zoti, i lau i gjunajt, se aty punon policët e treken qikorqës, me bilbil gjithkostri aty, i bje djeli mu në qaqë këtë kokës, bre, eroit fare, eroit. E në mënyra definitive, ti nuk besh. A në qysh, boves, të nëherë kanë mujtë shlirë me të ekzekutu, vishë pëse ki pas ide inovative, a mërvesh. A sëtë pëse kanë kalu dhe kanë ecë vjetë, munën me të ekzekutu shlirë, vishë pëse munësh me mbështetë ose me përkra një grupë caktu, për shambullë, homën të së lezbit, a më mërvesh, ju e po atë vetë që i bon djallit, a qikës, a që mi thonë, ma nejt në Rusi, i sakatu në gjinë, ato për siriodat, për du me thonë që vjetë ka njëtës begi shumë, po truni njërit ka ngecë, edhe nuk e duran ekstremin kër nuk i konvenan, a më mërvesh, që ashtu është puna, babes, na i kem shumë raste, mune me marë Kurt Cobain, për shambull, Jimmy Morrisonin, Freddie Mercuryn, Merlin Mansonin, a o mervesh, kejtojnë rastit që marë sytojnë që teorit e me. O, fix makinë sportive, 650 kuaj, fuqi, vë 12, tavon, gjami, nuk di, nuk, ku i ka dritat, përse nuk i gjej dritat. Qa është gjurë me që ka, Avashmi, avashmi, mos kaloshu. E, me vale, qa ishte maskulli apo femra? Hajtë se forim, forim. Hajtë se vulli. Ashtë, jo mi qmen mos makinave amerikane. Jo mi qmen fare po tëmi. Si vede, duke dhe që... Jo mi qmen edhe mas teknologjis. Madhe kam projektu një kompjuter vetëm për vetën time. Mik, kash. Po kjo tjetë midis nesh, eh? E kje ti për di kompjuterë? Hologramu organik. Skuza, ma un po zbrese, eh? Klik, klik!
Ana, mos më mështet aty ke makina. Eh, bravo. Atere, në mënyra definitive, ti e in spirito di creazione. Ti zbash. Hajtë se folim, thash. Prit, prit. Më thuaj, si të duk? No, insomma mira, e në studenti ti janë, mi piace, me pëlqejnë. Kanë una cosa shumë e rëndësishme, që pavarësisht se janë të ndryshmi në gjuha, në mentaliteti, në konflikti që kanë, kur vjenë puna bene bashkë, arbereshi veri, që thonë. Sigurisht, ne këtë kemi obligim. Si arova per pak. Unë e kam sjellë një dhuratë molto importante. Ky është një flamuri që kemi mbajtur neve arbëreshi kur kanë ikur të parët tona të gjithë që ikën në Italia. Edhe mendova që t'ja bëje dhuratë në shkolla tuaj. Vërtet? Është restauruar, po është... Shumë faleminderit, vërtet shumë faleminderit. Sa emocionuese do ishte, si kur t'hape i dera tani, dhe t'hynte Ismail Qemali. Kam përshtypja që duhet e pa tjetër që në klasa të vendos një dia tri figura quattro, figura nazionaliste, nazionali, do me të një pertenzitur nazionalizmi, ma në aspekti që studenti të kuptojë ki kanë qene të parët e mia, tanë. Më lepa fjalë me këto tani, shkruaj e t'lutëm, sepse shumë e saktë, shënoj atë. Po, edhe une, i kam bajtu në fakte, disha senime dhe gjitha për studenti uno per uno, ke per i karakterit e tyre për jera, i kam bajtu. Më falë, nuk të mjaftoj për shtypja që në shikim parë që mbajtë shënime? Ah, no, mi dispiace, po, ti me thej që janë të gjithë të dializuar, ma nuk rezultoj këshu. Nuk më, mua nuk me rezultoj, sepse ti ke vuture frika ke studenti. E studenti ka nevoj për spazio, ka nevoj për libertà, ka nevoj të... Libertà, liri. Kush? Arif Hikmeti? E certo, e Arif Hikmeti. Pa tjetra, sepse a i mund të ishte shumë mirë një bono princo, principe, prince moderne, Skënderbeu, i kove të tanija. Shënoj edhe këtë. Dritor, a i nuk bën asë për albiter ansor. A i pati fatin të lind te, i ra përhise të jetë gjallë, kysh mendimi im për atë. Oke, okay, mendimi jote, po neve mendojme si mendoj bota, ke ka e cur avanti për para, jemi viti 12.014. Avanti, avanti, po 7 kontinente dhe në 6 për tyre ka luft aktive. D'akord. In vino veritas. Koleg, unë mendoj çdo njeri ka nevoj të rëfejet, apo thënë në gjuhën e vjetër latine, et spiritus matistus tipci. Kjetë drejt. Po ky profesori i psikologjisë, më duket se është pak më shumë se profesor. A, dhe unë jam i këti mendimi. Për çfarë? Atë që the? Jo, unë nuk e thash, ti e the. Çka? Që gjithkush ka nevojë të rëfehet. A, pajto? Edhe unë. Kolegë, sonë të nuk kam për të fjetur. Hibrid, hajde mbush ne gotat. Unë për e mbushi, po shumë keni pi i presat. E qëlloj ditën kur do të vdesun. Si mund të jetoj kjo njeri kështu. Nuk e di a ta quaj këtë dhunti, a ta quaj malkim, a si ta quaj këtë pun. A, unë nuk do të qësurohë me të. Ason. Ej! A për shese po bëjmë biset akademike këtu. Hajt, sa je këtu, meri këto 10 euro dhe shko luami këto ndeshje, mi luaj edhe. A kur qysh Liverpool i kampiona?
atje, që njëri dhe nuk i di ca gjera. Liverpooli për herë të fundit është bërë kampion kur makina ishte me tre marshe apo tre shpeci, si të duash. Unë nuk marrë vergjën nga futbolli, mirë po, momenti kur Maradona jep gol me kokë... Me dorë. Me sa di unë jep gol me kokë? Dhe që kolegë, të japish golin me kokë është shumë normale, nuk do t'ishte lajmë, po t'kishte qenë ashtu. Se kam analizua. Unë për shembull mendoj që Pele e ka dhonë golin... Hej, skedina? Po, skedina, po. Meze. Nuk është meze, është për mu, është rej drosal, kom probleme pak me barkë dhe kjo një e tilë... Skedina, ajde. Po, skedina. Liverpool. Qo prej aty se kur nxehet Alfredi nuk e ka më vetën dorë, ha? Haj, qo. A, nuk i kam fajt unë për të punë. Të punë duhet t'i regulloje drejtoria, shkolla, ku e di une? Una në qo nga krevatim, nuk po them asi gjo më shumë. Më liro aty që më takon mu, qo. Talk to my end. Nuk du. Po në tërbe altin edhe meti, o shë që. Lema mu, Hikmet, qull, shëja, venin, Alfredit se zhak ngrej, derin stacion. Asë një herë! Po qube, babe, se nuk jena në foshnjore, qull, shëja, venin, se i ti është? Ta e ti zrujt në tokë, dhamë. E para, vëm s'ki drejt me mi prejkë, mu heqa, o merë vesh. Edhe dyta, kom drejt me ndërhy, se e di që shky kër vetë është i Fredit edhe pikma. E ku të flemë si mas teje? Nair. Dini shtek shamit, keti shamit. Ej, djo. Djo. Unë nuk mund të fledot në tokë. Jo. Nuk ka Tiranës që mund të fledot në tokë. Absolutisht fare. Jam që unë blogu që unë Tirane, ky shkërvatim në tokë nuk fledot. Dakord? Edhe ne kena i shpreje. Gruja, saati, bicikleta dhe krevati nuk jepen kur. Ky shkërvatim, do të marrësht ti. Pak minuta më pare ishte imi, por jo, në regull, të lutëm, ma lësho krevatin. E di që je djali mirë, je djali me karakter si unë, je djali besës, po të lutëm, kjo është krevatim, edhe duhet më lësho krevatin. Kaq, në regull, duhet bëjnë fjallet zirë për i krevat të dy. Gjithat luft që bërin së këndëbev, është që zirëmi ne për një krevat. Gjithat të poet që punohen, gjithat ata dëshmonët tanë që për i Shqiptirë, Shqiprit bashkume, për të zime në të dy. Jo. Serbi, e mori luginën për shefës? Greku, mori Aninën. Macedonia e boj pjesë vetën. Malazezi në mori ati që në takon neve. Edhe në dytë po zime këtu për i krevat. Jo, nuk është e drejtë. Po deshe e mund të le, dakord, u lu këtu. Por jo, është e imja. Dhe këta po t'a kërkoj me sinceritetin më të madhë. Vëri dorën zemër edhe me ndo, me qëtësi. Ka drejt Alfredi apo nuk ka drejt? O, goja t'lumbe, shoqia. Jese po menoni që Tirana nuk i din këto sene. Jo, najs, aty shysh, me dëvene e pat me drejt, ama që aty të mua lizi ke pak konfuz. Shumë merë ke fol. Muar najcat qemi ke bol. Po 50% e shqiptarëve të folin që kësho zitej, i lirisht sot kishim folin. Zotit trujt. Faleminderit. Zotit dhash shëndet taj, familjës tënde, shoshnis tënde. Po kush dreshin be mdele më thot se këta shqiptarët nuk kanë kanë të parët, piku rrezet e para i ka lishau delin tonë. Adhe në qysh, debati shkon okej, nëse kishim folin pa emocione, se unë menoj se është një tezë. Që unë i besoj, ka njerë që thëtë për njerës në Balkan e kam pri ardhen për i vikingav njerës. Në shërdofsh në ta në të e në vikinga. E di besë së dhamët në tokë t'i zruj. Tra pisë sot njërë ditën e fundit të Ramazanit, o ka prallë.
Di shtretën be t'i jap, nuk një, di t'i jap. Që shtaj me njerën? Ngrau be t'ej, ngrau. Qu jepja shtretën, hej, hec. A, une jam me abonim një vjeqar. Më shërdofsh, ha. Ngrau be t'ej, hec jepja shtretën. A, une që që të vras, me një rendi të vras. Ashtau, ha? Po. Në regull që jam unë be t'a lishoj. Veshtë ta dishim ke emocionau shumë. Dikë, thuj Alfredit, po me pastër ti. Vërtet kam emocionu se ju nga Maqedonia nuk kuptojnë. Zemrën malë be ma ke bo, më ke knash be kit. Më ke dhonë një energji që të nesim që shtetë shkuj direkt në kufi, ti bije grekit. A i një be burat shkuj më ti bije nga grekit me njerë që shtetë. Pa, për barut mu kini gajle, veç bura më duhe. Unë e kom e konë në ora 7 në punë se isha ardhë në vetë. Në fakt edhe unë me qip do kisha ardhë, po a flemo mirë? A, unë e një herë kom hungër, nuk e hamo! Ta i bo kaprala, a i e për të ardhë shkojmë be. A, oj, oj, man. Fara be që kjo, oj, oj. Jo, mërë, man, që farë luftë, just love, freedom and peace, man. Pse a be? Utopi luftë, o man. Se una budal kesha, e në unë nuk shkuj hiq. Halim derit, e? Ege, ame dhe mëse. Kolik. Probleme di menopause. Një ditë punojnë, një ditë jo, me turne. Më së bënit pa fyrë.